Mimbroma, nuk kemi final në studio, kështu që mund ta kaloj më njëherë. Mimbroma të nderuar teleshikues, ka nisur kjo javë me një vizitë të rëndësishme, nga ato që shpeshherë i lexojmë, lexojmë në rreshta, edhe aty ku mund të ketë dhe mund mos ketë mesazhe, por me siguri ka nisur me një aktivitet që nuk kishte bërë ndonjëherë, me praninë të komisionerit për zgjerimin të Bashkimit Evropian, Stefan Fule, ku fol me përfaqësues të medias, shoqërisë civile, akademik, por nuk kishte shumë politikanë të lartë dhe Fule nuk ka takuar dje në fakt zyrtarët tipik që takonte më përpara. E kam pyetur në një intervistë posaçme që ka dhënë për emisionin tonight ilva tare këtu në Ora News. Ai është një zyrtar i Brukselit që zakonisht është i zënë, por ka gjetur rreth 40 minuta kohë për të përgjigjur të gjitha pyetjeve tona. Të paktën një pjesë të mirë të tyre, se shumë pyetje mbeten ende pa u bërë, por disa përgjigje ka dhënë, disa mesazhe i ka dhënë. Unë do t'i analizoj dhe në vijim të emisionit, pasi ndjekim pjesën e parë të intervistës me tre kolegë të mi, Lutfi Dervishin, është i ftuar Mustafa Nano dhe Enkel Demi. Do të diskutojmë çfarë ka thënë Fyle, çfarë mesazhesh përcolli, si përcolli dhe ai dëgjuan ata që duhet i dëgjojnë, ndërkohë që e kam pyetur sigurisht, e kam nisur fillimin e intervistës për ta pyetur se si shpjegohet që përfaqësues nga majoranca, nga Partia Demokratike mungonin në aktivitetin e dieshëm në Sheraton. Ta ndjekim intervistën së bashku. Commissioner Fule, thank you for granting us this interview. I've been long waiting for this opportunity. And I wanted to start with the meeting, the event you had today. Why did you choose to speak to civil society, to academics, to media, to citizens directly, to get them more involved into the process, or why? What was the purpose? First of all, it's not a shift in our policy. I mean, we always claim that as far as the European perspective, it's not only up to the government, but up to many other stakeholders to participate in this process, to own this process. And the civil society is one of those important stakeholders, number one. Number two, at this particular moment of the year, it seems to me that the politicians are more and more sort of focused on the elections, which is coming, and their willingness to move the European agenda forward is of corresponding value or level. So that explains why we have decided to continue in that dialogue with the stakeholders, to continue this time dialogue focusing on the civil society, and hopefully through the media also as many Albanian citizens as possible. But it was commented, especially in the media, in the press, the fact that you are not meeting this time either the Prime Minister Berisha or the leader of the opposition Rama. I met both of them last time when I was here, and they seemed to me already at that time sort of focused very much on the forthcoming elections. This time I met the Minister for Integration and the chairman of the respective integration committee of Parliament. It was another observation from the event today that no one from the Democratic Party was present. Do you know what happened? Oh, you have to ask them, not me. But they were invited? They were absolutely invited, yes. Do you regret the fact that they weren't in the event? Of course I do. I thought that the issue we have raised and the way we raised them where everyone sort of could find its own way to contribute to this debate and follow up with this debate. Commissioner, why it is in the Albania's interest to be part of the EU? Can you please explain it simply to the audience, to my audience, to the Albanian people? No. Why it is no. in Albania's interest to be part of the EU? No, I can give you the European Union side, okay? But I think on this particular issue, it is up to the Albanian politicians, you know, first of all, to explain this. The European politicians already a long time ago made one clear conclusion, that to turn the Western Balkans into a zone of peace and stability, and also at the same time to offer a prosperity, the only way how to do it is through the offering them membership in the European Union. Albanians themselves are very keen to become the European Union member states. I've seen a number of the public opinion polls. Actually, Albania is one of the probably most enthusiastic country to join the European Union.
I only wish that it sort of shows also on the accountability of the authorities and all the political stakeholders on delivering on that expectation. You said earlier that it's strange to you, you don't understand why there is a sort of wall between the wish and the will of Albanian people to become part of EU and the politicians who, in a way, are not helping to break down this wall. Can you help? Can you mediate between these two parties? I don't know whether mediate is the right word, and in a way, through our daily interaction with authorities, we kind of mediate. If you look at the 12 key priorities, if you look at the list of the minimum requirement we have drawn together with the government and opposition, which is needed for the Commission to propose the granting of the candidate status to Albania. That's a joint work. Unfortunately, it has not been able, we have not been able to deliver on the full expectations here. And it's pity to see so many dozens of other laws and initiatives to be adopted. And now, whenever you come here, you hear about the three issues, politicians on the barricades, you know, and no one ready to compromise. And as I sort of see the pressure from the forthcoming elections increasing, I would see probably even less and less space for compromise. It's a pity. It's true. Actually, you have mentioned the culture of compromise and inclusion that is missing among our politicians even before. But I wanted to ask you, have you ever thought, do you think there is something wrong with our culture of compromise? Why we don't have it developed or elaborated? Word compromise is not a bad word. Yeah. That actually, this is the way how the European project could carry on the interest of all 27, soon 28 member states. So maybe more work is needed for the politicians to understand that the compromise is not sort of how to stop, how not to deliver on your ambition, but actually how to deliver in a different way, more inclusive way. There is some frustration among Albanian people. Some Albanians think that by not opening the door to Albania, by not opening, I mean Brussels, when it doesn't open the door to Albania, it's not only penalizing the politicians, but it's also penalizing the people of Albania that feel tired of this never-ending process of EU integration. Also, the feeling is that you deal with highly accused, corrupted politicians, and in a way they are held responsible for taking our country hostage of this big dream. No, wait. The door is open, okay? Yes, but the frustration is there as well. Wait. The door is open and the invitation to pass through that door is there, okay? What is not there is Albania delivering on the number of the requirement. And I'm sorry, the enlargement is both the political and also some kind of technocratic project. It's actually a good balance between the politicians steering it, but at the same time the country delivering. Each and every candidate or aspirant country is judged based on its merit, okay? The invitation was there. The commitments to Albania is there. I mean, visa-free regimes. By the way, the ability of the politicians here to agree on the issues which are needed to create the condition for visa-free regime and implementing, there is this ability. It's not that they do not know how to do it. There must be something else. So are you questioning if they want it or not? I'm just saying there must be something else, and it's up to the politicians and the citizens of Albania, you know, looking for the answers. To find out what it is. Yes. Elections seems like a big deal. There is strong international focus on the conduction of the elections of the 23rd of June. How important are they for the EU integration of Albania? Very important. I mean, the member states, it was not even Commission. Member states said it quite clearly in December, that the way they are being conducted is very clearly linked with the further
integration steps of Albania. Each and every elections are important. But in the case of Albania, we all remember 2009 and what has happened afterwards. I hope everybody is working hard. I can say on side of the international community, we do work very hard to avoid the repetition what we have faced as a follow-up to 2009 election. And because of the problems you mentioned, 2009 and other elections, we seem to have a problem to conduct free and fair elections. Do you think that has created an image problem for Albania among the EU countries? What is their mood? I think it's probably too soon to sort of talk about some kind of image, but I think if you look at the member states, how they specifically address this issue in relations to Albania, yeah, there is a lot of expectations linked with the forthcoming elections, and I hope the Albanian politicians and everybody involved in preparing the elections would send a very clear message, first of all, to the Albanian citizens, but also to the international community. We can deliver on the free and fair elections. It does seem like impossible for the Balkan countries to have perfect elections, but let's hope for the best. How far would you go to accept any possible irregularities? Listen, the countries or member states already and still sort of try to deliver each and every time on a better and better election. So this is not a tragedy in itself. It's a trend. It's a commitment trend, and you being able to deliver on it. It would very much depend on the OSCE and ODIHR mission. We all support. You will monitor as well? We will have, of course, our people as a part of the OSCE ODIHR mission. We will play our role. We're playing our role already in preparing for the elections. We'll be waiting, as many Albanians, for the preliminary judgment of the OSCE ODIHR mission, and then in a couple of months for the final one. And we will, as always, together with the High Representative and Vice President of the Commission, before we say anything, we will first of all would like to see the OSCE ODIHR assessment. And there is also a perception in place already that the election outcome will be contested. And there are some analysts or some members of the majority, the ruling majority, that are saying that the opposition is creating the ground to contest the result if it's not the one that they will like. And also there is a perception that the international community may be used in this attempt to contest the election. Are you aware of such attempts? I'm hearing the speculation here and there, and the rule number one is not to comment on the speculation because you turn the speculation into sort of the theory and alternatives. Now, I think the goal of the international community, but I also hope the shared goal of the Albanian politicians is to make everything possible that there is as minimum space as possible for anyone to contest the result of the elections. Commissioner, do you think the European Commission has always had the right approach with the political crisis in Albania? I mean, I'm going to give you just an example, maybe the boycott of the parliament by the opposition in 2009. Do you think when you ever go into your policies and you revise them, do you think you should have been harsher and more direct into stopping that boycott? To tell the truth, I'm one of those politicians who's asking these questions very regularly. And I'm one of those who's saying we need to sort of learn on our own mistake. We should not be afraid to look in the mirror and asking ourselves whether we have done everything. But we will never be able to do everything if we do not have a willing partner on the other side. And I can only add that if that partner or partners, because it covers all the stakeholders, if they would advise us, if you follow this or that route, it would be more effective. But would I reflect on that? I will. My hand on it, because we care about Albania
We care about the citizens of Albania. Are you expecting any new political crisis after the election? I don't. Do you have a plan B, C, D, etc.? No, what kind of plan B you would like, to pursue if your plan A is a free and fair elections? And I know how it is in a certain part of Europe. Whenever you announce a plan B, everybody is focusing on a plan B and, forgetting a plan A. I get the point. I get the point. Is free and fair elections. Even if you have it, you won't say it to me. Let's deliver on the free and fair elections. Indeed. After the recommendation that you did for granting Albania the candidate status, what we did actually was what we know. The 3 laws were not approved and you didn't do a new report. Are you disappointed that Albanian politicians did not take advantage of that recommendation? And are you disappointed that Albanian politicians cannot deliver such easy requirements? I am disappointed. I am. Because sometimes I have a feeling now that it has been always and only about these 3 issues. No. This list of minimum requirements has been actually very long. And the government and opposition delivered on most of it. 95%, if not even more. So there has been a lot of good work. There has been a moment when both the majority and minority put the interest of the country above their sort of political interest. The only thing I don't understand, why not on those 3 issues? Why so close, to the finish line, We had some kind of strange linkages which complicated this issue to the current state. Even though you made it clear that the referendum for the approval of the 3 laws was not necessary and won't help the culture of compromise and inclusiveness that the process wants, the majority went ahead and approved it in the parliament. What is your comment to this regard? My comment is, the enlargement is about learning the European way. And the European way is not only about the result, it's also about method. So if anyone here thinks that we will all be impressed if those 3 laws are being delivered by referendum, avoiding the consensus, avoiding the efforts to find a compromise, no, we will not. Kjo ishte pjesa e parë e intervistës. Unë jam për momentin në koltukun e kolegut Mustafa Nallë, i cili është duke ardhur pasi kishim programuar të gjithë intervistën dhe vazhdimin më pas, po do doja që bashkë me zotin Dervishi dhe zotin Temi të analizonim këtë pjesë të parë të këtyre mesazheve që dëgjuam. Çfarë kuptuat nga fyle, zotin Dervishi? Në fakt, nëse do ta ndanim në një farë tematike, do të thonim që vizita ka rëndësinë e vetë për formatin që zhvilloi. Dhe pyetjes që pse nuk keni takuar aktorët kryesore, ai tha që i kam takuar radhën e kaluar. Çka do të thotë që nga radha e kaluar në këtë radhë nuk ka pasur ndonjë zhvillim Shqipëria, në kuptimin e kërkesave minimale që ka pas nga Brukseli. Por mesazhi i vizitës së Fyle është kjo angazhimi me Shqipërinë në mënyrë konstante. Është një fushat paraelektorale, praktikisht është fushat elektorale, pavarësisht se me ligj do të filloj pak më vonë. Dhe në këtë mënyrë përcjell mesazhin për pjesë të tjera të shoqërisë, median, akademikët, publikun, që angazhimi i Bashkimit Evropian me Shqipërinë është një angazhim konstant. Përmendi sërish fjalën kompromisi munguar dhe metafora besoj që ka qenë interesante në kuptimin e çfarë i mungon Shqipërisë. Edhe ai përdori metaforën që Bashkimi Evropian që pret të mirëpres antarin e 28 në familje që është Kroacia në korrik, dhe mesazhi i sotëm i raportit Komisionit Evropian ka qenë pozitiv, që Kroacia e meriton antarësimin e plot, dhe thotë që
vetë kjo strukturë gjigande e paqes themi dhe prosperitetit në Europë funksionon mbi bazën e kompromisit. Çka do të thotë duke lëshuar, ti nuk mund të fitosh të gjitha dhe tjetri të humbasit të gjitha, por gjithmonë do të lëshosh diçka për të ecur e mira përbashkët. Mesazhi kryesor është që dera e Bashkimit Evropian është e hapur, por sigurisht aty nuk mund të shkosh me dorën në xhepa, ose nuk mund të shkosh duke dridhur zinxhirin, ose nuk mund të shkosh duke u zënë me njëri tjetrin. Atë pretet që ti dorëzosh diçka, dhe janë pikërisht ato që të famshme 12 prioritete, apo zhgënjimi i komisionerit nga fundi që tha ishit aq afër për t'i mbaruar ato gjëra, mbaruat 95% dhe se çfarë ndodhet aty diku nga fundi dhe për pak gjë e lat çështjen e pazirë. Në pikën e finishit, në pikën e finishit. Nuk e kuptova sa çfarë ndodhi, pse u lidhen çështjet e tjera dhe bllokuan. Çka do të thotë që Shqipëria mund të ishin plotësuar kërkesat minimale dhe të liheshin komisionit, por ajo çfarë është shqetësuese nga pikpamja e interesave të Shqipërisë është fakti që në më shumë se 2 herë komisioneri Fili përmendi që vendet anëtare ju përmendët zgjedhjet, ai thotë vendet anëtare kanë shprehur shqetësim në mbledhjen e dhjetorit. Çka thotë jo komisioni si strukturë me vete, por vendet anëtare kanë një shqetësim për këtë. Dhe do të thënë, ne nuk arritëm dot që do themi topin e integrimit ta çonim mes komisionit dhe vendeve anëtare, që do të ishte një debat krejt tjetër, por e mbajtëm vetë dhe tani themi që kemi zgjedhjet. Dhe mesazhi është që interesat partijake janë mbi interesat e vendit dhe koha ka treguar që duke i vënë interesat partijake mbi interesat e vendit, kur të vi rradha tjetër për stacionin tjetër, kërkesat janë akoma më të larta, shpejtësia e trendit është më e madhe dhe detyrat e shtëpisë për të bërë janë pak më të rënda për shkak gjithë kësaj dinamike lëvizje. Keli? Rreth parë nga intervista e transkriptuar që unë kam lexuar, në intervistën televizive ka një dallim të madh, domethënë që nuk është intervista që zymt sa unë perceptova në lexim. Me tekstin. Do është edhe ky qëndrimi im ballë për ballë mund të jetë. Prandaj u zbute dhe ti se. Jo, kjo bisedë unë kam lexuar fal transkriptimit që ti ke bërë dhe na e ke dërguar më parë. Më forcon akoma më tepër bindjen që jo rruga e Shqipërisë drejt Europës do jetë e gjatë, por unë them që aspirata e shqiptarëve në Europë, të paktën me këtë strukturë që gjendet Europa në këtë moment, është e kotë. Unë nuk mendoj që klasa politike shqiptare, por dhe shqiptarët e thjesht, duhet të kenë një aspirat madhe në Europë. Fyle nuk tha në gjë të madhe për mua, intervista e shumë e mirë, domethënë ti ke bërë disa pyetje që unë do dëshiroja t'ja bëja, po të isha ballë për ballë me të dhe ti ja ke bërë këto pyetje. Por mendoj që këtu ka një skepticizëm dhe mbi nuk ka një marrëdhënie të sinqertë. Brukseli nuk e thotë që nuk i do shqiptarët, dhe jo vetëm shqiptarët, por ndoshta edhe Ballkanin perëndimor. Ka ndjenja faj të mëdha ndaj zgjerimit, janë ndjenja të cilat po t'i shohim në një sy më global dalin në pa, kriza kipriote, kriza e pritshme slovene, marrëdhëniet jo të mira me Bullgarinë, me Rumaninë, me Hungarinë, rrëfen edhe një herë që vendet e Ballkanit perëndimor, po dhe vendet lindore ndoshta nuk janë të gatshme për të hyrë në Europë. Dhe fakti që zoti Fyle vjen në Tiranë, anashkalon klasën politike, bën një workshop me shoqërinë civile, me gazetarët, me qytetarët thjesht përdorë ti, tregon që edhe ky nuk ka ndonjë stim të madhe për klasën politike në Shqipëri. Këtu ka një kontradikt madhe. Ne kemi një kontradikt sepse nuk i plotësuam këto kushte dhe bëjmë gjithë sikur nuk e dim. Ne nuk i plotësuam 3 kushtet e fundit, 3 ligjet e fundit për një arsye fare banale që quhet qarku i Fierit, dhe kemi diskutuar edhe në këtë studio madje kemi parashikuar që sa po të kalojmë afati, nuk do ketë më qark të Fierit, siç nuk ka dhe sot. Një nga pyetjet bazike që ti ke bërë aty, që ka të bëjë me bojkotin e 2009-s, rrëfen edhe njëherë që pavarësisht se ai ka një brerë ndërgjegje, thotë edhe unë kur shihem pasqyrë të tjera dhe më përdor një lloj metaforash, tregon që politika që ka ndjekur Brukseli nuk është dorë jashtë. Dhe nuk janë ata të papërgjegjësi në lidhje me këtë. Është shumë kollaj sot thua klasa politike, gjeni kompromisin, bëni këtë, bëni atë.
po as ta vetë nuk kanë kontribuar që ne ta gjejmë kompromisin. Ndoshta nuk e dëshirojnë këtë lloj. Pa dashur të bëj avokatën. Çfarë duhet bëjmë shumë në Bruksele? Po ne a duam vërtet të bëhemi pjesë e BE-s? Kjo ishte ndoshta një pyetje që si duhet bërë zotit Fyle, po duhet na bëhet ne. Ti ke bërë një pyetje thelbësore aty. I bëre pyetjen e 2009 në lidhje në mesjelljen e bojkotit. Këtë duhet bënte më tepër Brukseli. Fakti është që ti le gjithmonë litarin jashtë, dikujt që do të prishi kompromisin, nuk është gjë e mirë, sepse ai tha një gjë që pastaj më vonë unë shoh një kontradiksion të madh. Ai thotë që pjesa më e madhe e shqiptarëve janë për të shkuar në Europë. Por, thot ai, kur vjen puna për referendumin, këta shqiptarë që do të shkojnë në Europë, nuk do të merren parasysh sepse metoda që përdorim ne, pra klasa politike... Metoda europiane? Metoda europiane... Së është vetëm për qëllimin final, po dhe mënyrën se si arrihet ai. Po të shprem në mënyrë banale, thot, ju duhet bëni seks, po me metodën që themi ne, jo me metodën që dini ju. Jo, që thot Europa, se thot... Shqiptarët... Po desa kërkon të hysh në një familje, ka rregulla familja. Shansi që të shprehen gjithë shqiptarët që e kanë aspirat Europën, po kur jepen shansi nëpërmjet referendumit nuk e pranojnë. Ai të thot, referendumi është mënyrë jo demokratike, nuk e thot dot. Dhe gjen një mënyrë tjetër që të dalë jashtë, domethënë. Tani, në qoftë se dikush nuk bindet nga klasa politike, shqiptarët nuk kanë të drejtë të shprehen për vullnetin e tyre, kanë drejtë. Okej. Dekor. Të prezantoj kolegun Mustafa Nano që u bashkëngjit panelit, mirë se erdhe. Kemi transmetuar vetëm pjesën e parë të intervistës, do doja një koment çfarë shihet të la intervista me komisionerin Fyle dhe mesazhin kryesor që more. Shija, po, nuk e di, teleshikuesit e dinë që ne po që e tha Keli që ju keni pas transkriptin, ndërkohë që për momentin kemi transmetuar vetëm 7 minutat e para. Kemi rreth 26 minuta intervistë për transmetuar. Nuk është një sekret i madh që kishim transkriptin apo? Jo, nuk është sekret. Po mbetemi tek thelbi. Jo, por nëse ju e kishit maskuar, unë do ju nxjerrja zbulon. Jo, nuk e ke atë shans, jemi shumë të sinqert me publikun. Kështu që ka ca truqe televizive që edhe bën. Jo, në stilin e të bëri televizion pak a shumë i misoj të tre, të katër i bie. Çfarë shihet la? Shije, më la, shija që më ngeli ishte kjo, që ishte me ashpër se që prisje. Një moment, se Keli tha që ke një shije tjetër kur lexon, një shije tjetër kur e sheh. Çka të kujton debatin e parë televiziv Nixon-Kennedy? Ata që e dëgjuan në radio thanë fitoi Nixoni, me shumicë, ata që e panë televizor tha fitoi Kennedy. Do ta shohim në vazhdim. Unë se kam parë. I lëm të komente se dua vërtet mbetemi tek thelbi. Të duk më e ashpër nga që kishte menduar si përgjigje? Më e ashpër edhe fliste nga pozita më paternaliste. Fliste më ex katedra, fliste si bariu i tufës. Se mund të them edhe kështu. Gjë që nuk është vënë re herë të tjera. Sigurisht, ai ishte shumë i kujdesshëm dhe i balancuar kur vinte puna për të dhënë vlerësime lidhur me palët. Edhe unë i kuptoj se sa vuajnë ata për të qenë balancuar, sepse në ndonjë moment edhe do të donin të mos ishin balancuar. Do të donin ta vinin gishtin mbi atë që ata mendojnë se janë fajtor. Mirë, po torturohen dhe ja dalin që të jenë balancuar. Kështu që nesër besoj gazetarët dhe gazetat nuk do kenë arsye të thonë që Fyle, si të thuash, mbajti anën e kësaj pale apo sulmoi atë palën tjetër. Pse mundën, nga leximi që i bëra unë. Sido që në tekste edhe vizita, edhe intervista ka sa të duash. Edhe këto në tekste janë kapur edhe nga klasa politike e Tiranës, dhe kam përshtypjen që Berisha është pak i zemëruar, më duket mua. Kam një pyetje në fakt për të tre ju, për panelin. Si lexuat ju dhe përgjigjen që dha Fyle për mos marrjen pjesë të asnjë përfaqësuesit të majorancës në takimin që ai organizoi? E tha pyesni Partinë Demokratike, po... Edhe Fyle vetë ishte pak i zemëruar, por mos pjesëmarrje e njerëzve të Partisë Demokratike vjen për zemërimin e Berishës. Berisha nuk e ka pritur mirë. Edhe vizitën, këtë vizitë që e ka injoruar. A mund të themi që jemi në kufirin e një bojkoti që po i bën majoranca Brukselit? Nuk është bojkoti, jo, nuk di. S'mund ta bojkotosh kryeministrin, po ndoshta ka dashur të përcjellë një sinjal, që ne jemi çik pak kënaqur me ty. Ose Berisha vetë kështu e ka marrë, përderisa nuk dërgoi asnjëri aty. Por në intervistë unë insistoj që intervista, si thuash, teu i kritikës prek tek te, prek te dhe ndej. Kritika ishte e shpërndarë në mënyrë të balancuar.
Edhe gjë që pritet edhe nga ai. Keni për mosvajtjen e PD-s vetëm një moment, a ja fjalën prapë se. Nuk e di, domethënë nuk kam ndonjë, nuk duket ai skandal, sepse ky është workshop, domethënë një workshop që ky e zgjedh me shoqërinë civile, me gazetarët, me njerëzit që kanë akses në publik, për nëpërmjet forcave politike. Nuk më duket sepse politikanët këtu do ishin në rreshtin e tretë, nuk është nuk kishin protagonizëm, nuk më duket ndonjë gjë e madhe. Pastaj ai nuk është e vërtetë që nuk ka pas agjendë politike, ka vazhduar më vonë takime politike apo jo. Jo, e pranoj, ka takuar ministren e integrimit, ka takuar ministren parlamentar për integrimin. Nuk është se edhe ai ka mbetur qef mbetur, po edhe gjatë këtij takimi, po ta shohësh personazhi kryesor me tagër politik aty i bie ti avokati i popullit. Domethënë nuk është se nuk e di arsyen pse nuk kanë qenë. Si tishin, si mos tishin, nuk është se ngretin ndonjë gjë në Kandahar. Nuk shoh në gjë, as edhe ai vetë ka kaluar në mënyrë sportive këtë gjë. Nuk mua personalisht nuk më duk sportiv, nuk e di lutit si ju duk. Përgjigjen që dha për mos praninë e majorancës. Për përshtypjen që nuk e dinte. Dhe u gjet themi pa përgatitur pa atë informacion, sigurisht të janë lëvizje, janë mesazhe, ne nuk e dim dinamikën e brendshme. Normalisht nuk është gjë e mirë, por fokusi nuk ishte edhe një herë që thotë Kile, nuk ishte politika, do të nuk ishte ardhur bënte takime politike. Gjithsesi domethënë në atë që quhet gjuha e mesazheve domethënë ka një dinamik. Ajo çfarë është e qartë është kjo që në Shqipëri tashmë ka një agjendë tjetër e cila lidhet me datën 23 qershor. Nuk lidhet me dhjetorin e mundshëm ku mund të kemi atë shansin themi të radhës për të marrë statusin e vendit kandidat. Dhe kështu që këtu përqendrimi i brendshëm nuk e ka njëri mendje në Bruksel, këtu e kanë mendjen në Burrel. Dhe nuk shoh ndonjë gjë të çuditshme. Keni parashikim për Burrelin apo e thu për batut? Jo, ishte që fillon me B. Se i kam ndërprer Muçit. Ka diçka është folur për spekulime që kanë bërë analistët në lidhje me frikën e kontestimit mundshëm nga opozita. Frika e kontestimit mundshëm nga opozita nuk vjen vetëm nga analistët e Shqipërisë ose komentatorët apo njerëz apo nga profesus majorancë. Vjen nga shumë eurodeputet dhe fundi që e ka artikuluar është Doris Pak. Prandaj, këtu nuk bëhet fjalë për spekulim. Edhe në Bruksel ekziston frika që ai që do humbi zgjedhjet do t'i kontestojë. Po përderisa pa ndodhur spekulim është. Po jo, nuk mund t'ia lër në kurizë për hapjen e këtij opinioni shqiptarëve, analistëve shqiptarë. Nuk e di pse frikë tjetër, a? Ti nuk e pyet atë. Po ka dhe frikë tjetër, pa nga kontaktet që ka ka dhe frikë që zgjedhjet do manipulojnë, nuk është vetëm frika që zgjedhjet do kontestojnë. Janë të dyja frikrat. Jo, kontestimi presupozova manipulimin. Për çështjen e manipulimit ai flet gjithkohë sepse ai thotë do të bëni zgjedhje të lira, të ndershme etj. Pyetjet e yshten gjatë gjithë kohës për te kjo lloj frike. Problemi është se nuk di që të ketë një analist shqiptar ose që ta ketë bërë me faj opozite që ose të jetë orakull që të parashikojë që këta nuk do ta njohin humbjen kush do jetë nesër opozita. Është Doris Pak dhe shumë eurodeputet tjerë që kanë shprehur të njëjtën frikë. Domethënë kjo është një gjë thjesht për publikun, domethënë. Mesazhe të tjera? Lidhur me bisedë me argumentin ku ishim. Këto politikanët tanë, më të rëndësishëm, edhe Berisha dhe Rama, kanë dashur që ai t'i takonte. Ai e dinte që këta kanë dashur që ai t'i takonte. Dhe ai prandaj nuk i takoi se donte përcjellë një mesazh. Me fjalë për mua kjo është në mënyrë të përmbledhur, kjo është si thua gjithë intriga e atëherë i ka bojkotuar ky ata, jo këta këtë. Jo, sigurisht. Se ti ke menduar që i ka bojkotuar? Jo, se do flitet për një bojkot të një pjesë të majorancës që nuk ka shkuar në takim me këtë. Jo, bojkoti ishte bojkoti i takimit. I takimit që organizuai, i workshopit që e quajtë ti. Jo, po duhet ta marrim. Berisha s'mund të shkonte në workshop tani, bashkë. Jo, duhet të dim dinamikën si është organizuar ky aktivitet. Fakti është Keli që ai ka ardhur në Tiranë, bashkë me Kukan. Kukan është një konservator, kuptoni, në Parlamentin Evropian. S'do thotë asgjë. Edhe, S'do thotë asgjë, më takime agjend politike ata kanë bërë. Gjë, të vish në një vend, siç është Shqipëria, të dish që kryeministri dhe lideri i opozitës duan të takojnë. Do ta dish mirë, pa e di ata ku para ne dim shumë mirë, dhe qef media prandaj, si mund të vish vetëm time, s'm takon mua që jam zot shtëpia, si fal, jo më nuk po e mbroj këtë sepse jam dhe unë dakord me ty, po them përpara një jave, ai vetë thotë që jam takuar dhe ata ishin më të zënë me zgjedhjet se sa me hallet e mia. Prandaj pash arsyeën që mos i takoj më. Domthonë kjo edhe Berisha ose Rama mund shkojnë në Bruksel bëj takime për NATO edhe mos shkoj te gzyra e këtij, pavarësisht se jam fqinj, domethënë.
Problemi është që ai mund mos vinte fare këtu, ose nuk është se pati një Jo, ka ardhur ai tamam për dhënë këtë mesazh, ka ardhur ai. Po mirë. Se workshopi nuk është se pati funksione, apo çuditërse. Ishte një workshop banal. Paktën varet se cili e lexon mënyrat e vetë, po ideja është që dialogu vazhdon Keli. Kjo ishte kam përshtypjen e tha në intervistë komisioneri Fyle, që pavarësisht se ç'bëjnë politikanët dhe janë dhe pak të zënë me zgjedhje tani, siç tha Zoti Dervishi, dialogu për zgjerimin duhet vazhdojë me qytetarët, me aktorë të tjerë që duhet të jenë përfshirë në këtë proces. Dialog me qytetarët ku ti si pranon që ata votojnë referendum. Tani qytetarët kjo është unë erdha. Gjithsesi qytetarët do votojnë 23 qershor, prandaj ndoshta ka folur me ta. Kjo është si puna e erdha pa shpitova, domethënë se tani ky nuk është se erdha pa stakova. Refuzova. Mbetemi te ato që tha komisioneri që të mos shkojmë më lart. Zgjedhjet. Përgjigjet për zgjedhjet. Kur unë e pyeta për një plan të mundshëm B, C, D apo priste një krizë politike. Ai tha mbetemi ke plani A, bëni zgjedhje të lira të ndershme. Mjafton kaq? Po unë ndoj që edhe këm ulën tënde për të marrë aty një plan B, po unë nuk besoj se ka një plan B dhe nuk kap se ta ke një plan B sepse nuk di kush mund të jetë plani B, për ata. Ata do shohin, ata do ndjekin zgjedhjet, do monitorojnë gjithë procesin. Edhe në varësi të asaj që do ndodhi, do përpilohet edhe një plan B. Plani B ka qenë 2009, prandaj thatë nuk ka plan B. Dhe mesazhi këtyre është që ne vim që të ngushtojmë hapësirat për kontestim. Se ndryshe do të na përsëritet ajo që na ndodhi në 2009, që do të thotë vendi zvarritet 4 vjet. Në këto 4 vjet nga 2009 a 2013 BE-ja ka ndryshuar në mënyrë rrënjësore, Traktati i Lisbonës, çështja e krizës, Unioni i bankave, kërkesa e BE-s e Britanisë Madhe për të bërë referendum për të bërë referendumin. Elementi tjetër është që është i theksuar që tashmë vendet anëtare kërkojnë më shumë hapësirë, rol dhe vend në procesin e zgjerimit, dhe jo vetëm komisioni. Dhe duke thënë këtë, ai përsëriti 2 herë që janë vendet anëtare që kërkojnë zgjedhje të mira, nuk është thjesht kërkesë e komisionit. Kur flasim për vendet anëtare, ose disa prej tyre, nuk po them 27 apo 28, por disa vende me pesh, si Gjermania, Italia apo Britania e Madhe, dhe kur këta kanë një sy dhe një kërkesë, dhe zgjedhjet nuk i kërkojnë për ushtrim akademik, që të bëjnë një parë zgjedhje të mira të shohin, por e dinë që kur zgjedhjet shkojnë mirë, çdo gjë shkon mirë. Kur zgjedhjet shkojnë keq, çdo gjë shkon keq, siç ka ndodhur me 96-ën, 2009-ën. Domethënë që vitet më të mira të Shqipërisë kanë qenë kur zgjedhjet kanë shkuar mirë, po ti krahasosh të gjatë këtyre 20 viteve. Kur kanë pas zgjedhje të mira, reformat janë bërë, progresi ekonomik ka qenë, qytetarët kanë qenë më mirë, para kanë pas më shumë, mundësi më shumë dhe më të qetë. Plas 92, 95, themi 2006, 2005, 2008, çka provohet sipas edhe gjithë grafikëve, po edhe po ti thrasësh kujtesësh, kanë qenë vitet më të mira për shkak sepse zgjedhjet e mira prodhojnë stabilitet institucional, stabilitet politik, rritje ekonomike dhe më shumë mirëqenie. Prandaj kërkohen zgjedhjet. Kërkohen këto. Në pjesën e dytë që do të niste intervistës pas pak, kur ta mbyllim këtë bisedë, e kam pyetur për këtë, sa kosto, çfarë çmimi kemi paguar ne për këto vonesa. Kështu që mund ta ndjekim përgjigjen pak më vonë. Do të mendjes sa shumë kemi humbur. Luti si padashje normalizoi 2 palë zgjedhje, që kanë qenë zgjedhje të qeta dhe kanë prodhuar pastaj periudha të qeta. 2 këshia 2 të mira. 2 palë zgjedhje që nuk i ka organizuar Berisha. 1992, 2005. Prandaj është dhe Afrika, kupton. Edhe manipulimit, edhe kontestimit. Berisha vetë deri më sot nuk ne ka dhënë zgjedhje që të kemë prodhuar situata paqësore. Unë them që puna e zgjedhjeve në Shqipëri në radh parë sa më tepër t'i afrohemi datës, aq më tepër do paragjykohet. Por nuk është se është vetëm faj i X-it apo Y-it. Formula në të cilat madje kanë ndikuar dhe ndërkombëtarët që të kemi këto lloj formulash, formula mirëfilli politike për organizimin e zgjedhjeve, do sjellin padyshim tensione të mëdha. Fakti që ne kemi një metodologji të organizuarit zgjedhjeve të imponuar nga USB-ja, që fillon që me Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ndarjen bipartijake ose 3 partijake të këtyre komisioneve, lënien ende tek numërimi komisionerëve që zgjidhen nga partia e tjera, do të çojnë patjetër në tensione ditën e zgjedhjeve, po thuhem, nuk i ka imponuar OSB, janë kërkesat partive tona. Jo, këto janë gjithë ato OSB. Numërimi votave nga militantët, edhe futja e skanerit, kalimi votës në skaner, mënyra se si do të mblidhen votat nga këtu të çojnë, pse mos numëroshin qendë votimi, po të çojnë këtu etj, janë gjitha të bërë me hyjmin e OSB-s.
Tani, gjithë problemi këtu është që gjithë kjo ulli politike që është krijuar, kjo diku e do valvën e shkarkimit. Tani, ne çfarë kërkojmë me këto zgjedhje? Ne zgjedhje të lira, unë jam i bindur që nuk do kemi. Që do dalin zëdhënësat e shtypit atë ditë dhe do thonë që te komuna filan, ai mori vulën, ai bëri këtë etj dhe kjo ka për të ndodhur dhe ne kemi të qartë. Ta duhet shohin shumatoren, dhe ai ta ka thënë që shumatoria është OSBE o diri që raporti do mbajnë. Pavarësisht ata do kenë vëzhgues të tyre, por në këtë rast ai nuk do ketë opinion përveç se OSBE o dirit. Dhe tjetra që ai të ka thënë në intervistë është që mbas 23 qershorit nuk ka bojkot. Ai ka thënë nuk do tolerohet bojkoti. Ajo që u tolerua në 2009 nuk do tolerohet. Ajo që pasoi pastaj me greva urie, ku e di unë se çfarë, nuk do tolerohet në këtë rast. Këtë mund ta parashikojmë sot. Nuk parashikojmë dot fituesin, por dim që humsi dhe shumë shpesh kur themi që mund ta kontestoj, dim edhe cili do jetë humsi. Sepse lidhemi gjithmonë nga kultura e kësaj. Problemi është që zgjedhje politike me komisioner politik mua më duken shumë të vështira. Fakti është që ne nuk arritëm dot të bëjmë numërimin elektronik, lam vetëm një zonë pilot dhe nuk arritëm dot në gjithë Shqipërinë. Jo, edhe i piloti është në rrezik, paktën me ç'po denoncohet në media, edhe projekti pilot është në rrezik për të realizuar. Kanë kaluar afatet edhe mund mos bëhet. Domethënë tani për ta përfunduar këtë pjesë të parë, Muçi, nëse ke një koment për atë mënyrën se si e shpjegoi kompromisin, që nuk është ndonjë fjalë e keqe ata se ju këtu në Shqipëri sikur e konsideroni që kompromisi është mënyra se si funksionon Europa. Ne jemi 27 vendantare, së shpejti 28 dhe kështu funksionojmë. Po pse Na vlen ky leksione? Ti mendon se Berisha dhe Rama dhe këta nuk e dinë këtë punë? Po e di që nuk është fjalë e pis kompromis, e di që politika funksionon mbi këtë bazë. Por këtu problemi, këtu është një karfosje e madhe, është për 20 ca vitesh, dhe këtu në thelb të gjithë sherrit është tamaja e madhe për pushtet dhe si thua është betejë politike jo mbi rregullat e lojës, duke injoruar rregullat e lojës, duke i shpërfillur, duke i dhunuar rregullat e lojës. Këtë dhe po të rregullojmë këtë të dytën, e para le të jetë, se mund të quhet edhe një ves humane, kupton? Një tabiat human. Tamaja e madhe për pushtet. Mund ta kesh edhe ti, edhe unë, edhe ne këtu, kupton? Mi po tamaja si kontrollohet? Tama ka dhe Obama, për qëndruar dhe i mandat tret. Por nuk rrit dot, tama mund të ketë dhe Obama të vjetë zgjedhjet, po ja fus kotën. Por nuk i vjetë dot. Kështu që ne nëse saksojmë, në Shqipëri ky është problemi kryesor. Në fjalë, të saksojmë mirë rregullat e lojës, arbitrat e lojës elektorale, e lojës politike. Mirë, por nuk e kemi saksuar. Ka një interes për mos i saksuar, sepse pastaj në fund duan të bëjnë këtë lojën, apo? Po i numëruan votat këta që kanë tesër partia është shumë e vështirë. Këtë rregulla loje. Duhet i numërojnë njerëzit janë publik, janë pa interesuar për politikën, pa interesuar për vendin. Këtu është gjithë defekti i gjithë asaj skene që bëjmë. Pastaj për çështjen e kompromisit për 28 vendet anëtare etj, fjala duket e lirë. Po mos harrojmë që edhe në Europë, edhe kjo Europë që kemi sot, që ka kaq shumë kriza, vjen si burimi jo kompromiseve. Sepse Kipro sot është antar e Europës sepse grekët e vun kusht. Ne nuk e votojmë Bullgarinë dhe Rumaninë nëse ju nuk merrni Kipron me vete. Dhe ky nuk është kompromis. Jo, kompromis është derisa e pranuan. Jo, kjo s'është kompromis, kjo është që të ushtrohet vullneti më të fortit. Dhe sot tani mbajnë Kipron gjithë nder. Nëse do mbajnë Sloveninë. Jo, po mbajnë dhe Bullgarinë dhe Rumaninë. Po mbajnë Bullgarinë dhe Rumaninë. Po mbajnë klasën politike hungareze dhe edhe mënyrën se si po qeveriset Hungaria. Prandaj është shumë e vështirë që një ish lindor, një ish lider i rinisë komuniste të Çekisë vit japi leksion demokracie në Shqipëri. Edhe fylen e politizove tani. Jo, kjo është fakt. Jo, dakor, po, fakti është asaj nuk besoj se e mohon. Një koment zë Dervishi për referendumin, mënyrën si e shpjegoi metodën europiane, me metodën se nuk ka rëndësi vetëm finishi se si e arrin atje objektivi, por dhe mënyra se si e bën. Ai e kishte thënë dhe më herët që nuk ishte dakord me referendumin, por në fakt majoranca e miratoi. Duke i zhvlerësuar rezultatin në fund. Dhe çështja e referendumit është më tepër politike dhe në funksion të zgjedhjes se sa një mundësi reale për të zhvilluar. Ajo gjëja më e mirë që mund të ishte bërë në këtë rast ishte kjo një pakt e përmendi Kukën, një pakt parlamentar për Europën. Çka do të thotë? Hajde bëjmë dakord tash me që nuk e duam vendin e BE-s tani se ku duam fitoj ti, fitoj unë. Bëjmë dakord që bëjmë palë zgjedhje të mira, i pranojmë këto zgjedhje, vjen parlamenti i ri që mbledhet në shtator dhe i miratojmë pas një lloj diskutimi këto
tre gjëra që kanë mbetur. Ky do të ishte tema zgjidhja e shpejtë deri në shtator pa të lashe. Dhe pikërisht kjo ka qenë ideja, domethënë nëse themi që ka disa ligje që kërkojnë shumicë cilësuar, do të thotë kërkojnë vot kompromisi. Dhe vota e kompromisit kërkon një mirë kuptim, dhe mirë kuptimi kërkon që duhet që interesat e vendit prevalojnë mbi interesat partijake. Po për fat keq, projekti i BE-s është një projekt minimumi edhe 10-15 vjet të tjera. Ndërsa projekti i çdo politikani është maksimumi 4 vjet, se ai shet e zgjedhjet e tjera, nuk shet dot pak më tej. Dhe mes kësaj kontradikte dhe mes këtij ngërçi, domethënë në shkapur Shqipëria dhe ka paguar domethënë kosto të tmerrshme pikërisht për shkak të interesave partijake. Do nuk ka qenë interesi i vendit që Shqipëria të mbes këtu për 2 ligje dhe një rregullore. Do në shturp, kur diskutohet më mbrapa do të themi arsye se cilat janë këto arsye, do fillon jo po ka qenë Fier, jo po ka qenë Burrell, jo po ka qenë këtë, jo po më tha, jo po i lëshova, jo po si bëra. Ky është thelbi i kësaj. Nuk arritën dot që një moment të art për ta fituar nuk e fitojmë dot. Dhe ne nuk e dim se ç'na vjen pas një viti. As BE-ja vetë nuk e di. Vinë zgjedhjet e Parlamentit Evropian, ndrohen komisionerë, ndryshon kjo, plas një krizë tjetër, ikën një bankë e madhe, ku ka një shpërthim e çfarë. Humbja e kohës do të na vendos një situatë tjetër. Do nuk është BE-ja ajo që ka qenë në 90-ën, nuk është ajo që është në 2000-shin, nuk është ajo që ishte as në 2009-ën. Vjen duke ndryshuar. Ndërsa ne themi që hajtë se, do të thënë po e kalojmë dhe këtë verë, hajtë se po e kalojmë dhe këtë palë zgjedhje, hajtë se presim dhe kostot janë për vendin. Se kush do të përfitojë në fund fare, vetëm shumë shkurtimisht. Do të thënë hapja e negociatave, marrja e statusit vend kandidat është simbol, nuk do të thotë asgjë konkrete. Hapja e negociatave janë 34 kapituj. Një kapitull është për sigurinë ushqimore, një kapitull është për konkurrencë, një për drejtësinë. Më the tash, futja e vendit në këtë proces do ta transformonte vendin, do ta bënte më të mirë. Qytetarët shqiptarë nuk do kishin mundësi vetëm thjesht për të kaluar dhe për të lëvizur, po edhe për të studiuar, edhe për të punuar dhe për të jetuar. Ky shans i artë që ta ofron BE dhe askush tjetër, që ta ofron kjo ide e madhe, ne nuk arrim ta kapim dot sepse nuk shohim dot përmes për te hundës tonë dhe për te agjendës lokale. Do të thonë, janë zgjedhjet në 2013, po punë e madhe, do të bëhen zgjedhjet, do ikin. Do kontestojnë, do qajnë, disa do gëzohen dhe iku mbaroi. Ky vend i ka parë, ne kemi parë zgjedhjet 7-8 zgjedhje. Domethënë kanë ndodhur situata dramatike, kanë humbur jetën njerëzit dhe çfarë ka ndodhur tek e fundit? Jeta ka vazhduar. Edhe në këtë kontekst, asnjëherë nuk ka qenë vonë. Shqipëria do të jetë vetëm i vend tashmë nuk do të ketë raport komisioni. Çfarë do të raportojë komisioni? Ka qenë tetor, ka thënë bëj këto. Po, është tek pjesa e dytë e intervistës, çfarë do bëni në prill, nuk do raportoj për Shqipërinë, nuk ka progres. Nuk do raportojmë sepse kemi hallin se do të numërojmë votat në qershor. Si një ndërhyrje të vogël apo të shkojnë në publicitet të japim dhe pjesën e dytë dhe kthehemi pas pak. E kam pyetur në fakt për koston, çfarë kemi humbur me këtë vonesë 4 vjeçare për të mos llogaritur 2005-ën apo 2003-shin e vonesat e tjera. E kam pyetur, në fakt e kanë ngritur vetë zoti Fule si shqetësim largimin e investitorëve të huaj nga Shqipëria për shkak të klimës, mungesës së shtetit së drejtës dhe probleme të tjera me drejtësinë. E kam pyetur edhe për Twitterin, për nacionalizmin dhe mënyrën ironike se si u shpreh për Shqipërinë. Ka shumë pyetje interesante. Pas publicitetit ju ftoj të ndiqni. Commissioner, what do you think is the price of the delay of Albania's process into integration in the last 4 years? I think the price, you could look at it regionally. When the countries in the region sort of moving forward, Croatia is going to become a 28 member states. We have started accession negotiation with Montenegro, making a good progress in a Belgrade-Pristina talks. The things are moving in Bosnia and Herzegovina, in the former Yugoslav Republic of Macedonia, despite the crisis and follow-up 24th of December. The high-level accession dialogue is bringing the concrete results, and we have never been that close to propose or delivering on opening of accession negotiations. So this is one thing. The second implication is that at the time of this economic and financial crisis, we are much more stronger if we face the challenges of jobs, growth, and competitiveness together, rather than each of us on its own, and sometimes at the expense of others. The sooner
Albania could be on track, the sooner we open the accession negotiation, the sooner we could deliver on the rule of law, on the independence of the justice, on the better business environment, investment. Economy is a big problem and big challenge in Albania. I want the clear signal as far as the European integration agenda to bring more investors and not to see the investors actually leaving Albania. That's unfortunately the reality. Are you talking about Czech's case, the Czech? I'm talking about a number of the companies. A number of companies, and this is a concern in Brussels. Of course it is a concern. I mean, when you see the investors who planned some long-term investment and them leaving and complaining about the rule of law or the lack of the rule of law, of course it is a lack of the concern. But first of all, it must be a lack of concern for the Albanians themselves. Indeed. And talking about economy, how has the current economic crisis in the EU countries impacted the enlargement process, what is called enlargement fatigue? But there is crisis as well, economic crisis in the candidate countries as well, and they have what is called the reform fatigue. How is this influencing the process, the enlargement? Actually, it does not. That's interesting. That's political. That's interesting. Politically answered. No, that's not a politically correct answer. This is the reality. Show me one example where the member states have not delivered on their commitments to enlargement. You will not find any such things. Okay, the economic crisis is making the European Union, going deeper in the European integration vis-à-vis the enlargement countries. It doesn't mean that we are abandoning the enlargement countries, but on the contrary, we would like to involve them even more in those current processes of forming economic union, banking union, and eventually also political union. So those are just big excuses, when you refer to the enlargement fatigue or reform fatigue. What I see and where I see really a big problem is that in some of our partners, you see the domestic agenda overshadowing the European agenda. And I hope that it's not just a reflection that maybe the European Union is not that attractive anymore. I hope this is not the case. You asked me for examples, actually, where EU has shown its fatigue, but there are some Eurocrats or analysts in Brussels that say that the honeymoon of enlargement is over after Croatia got accepted as a member. It will need another 10 years to accept a new member. Is it true? But with all due respect, those analysts and technocrats are not running enlargement. Enlargement is a political process. It's run by politicians. It has a strong political steer. And you will not find one single case where the politicians have failed to deliver on their commitments to enlargement. Commissioner, do you think that the economic challenges that Albania will be facing in the coming months will affect the process of integration? I hope not, because we will face them together. Already now we're helping a lot to Albanian economy. SMEs strengthen the rule of law, that the business community feels more comfortable here in Albania. So I guess that both of us, the Albanians and the European Union, could only benefit if we intensify the enlargement process. But there is a slowing down of the enlargement process, or you won't accept that? Where is the slowing down of the enlargement process? Show it to me. Croatia is becoming 28 member states. Well, I'm going to give you how. No, I'm going to give you some examples. Negotiations with Montenegro. Okay, the member states have provided in December a very concrete roadmap for Serbia, for Kosovo also, for former Yugoslav Republic of Macedonia. There are clear conditions for credible applications as far as the Bosnia and Herzegovina. Show it to me. Yes, but you have also been more creative and proposing some tailored forms of dialogue with the countries that you mentioned earlier. Let's say with Bosnia is a structured dialogue and on justice. With Kosovo is a structured dialogue on the rule of law, or the high level of accession with Macedonia. What will be the Albania's case? What will you propose? But this is not to substitute for the lack of the commitment on the EU. This is
is rather to substitute the lack of the determination on the side of our partners, because these new creative arrangements, the goal is, to help them focus on the real priorities related to the EU agenda. And as far as Albania is concerned, I think we are serious to have this kind of very intensive, regular engagement at the high and also working level. And as far as how we're going to call it, I'm looking forward for the ideas from the Albanian politicians, because I want they feel the ownership of that process. In mid-April, the Commission will publish a report that will be discussed by the Member States in June. What will be the report on Albania? I'm not sure we're going to have a report on Albania. What does that mean? It means that if there is a progress, if there is something to report, I will be the first one, pushing for this report. So no report means no progress? Yeah, but what kind of report? I mean, would you like me to sort of provide the report in which I say, I'm sorry, but compared to October, when we issued our progress report, there has been actually no progress. That's not serious. I am committed and determined to put forward a substantive, positive report if I have a strong basis on which, I could put it. I don't have it. Has this ever happened before with any of the other Balkan countries that you didn't report? But if you look at the wording of the member states, they of course want us to report when there is something to report on. So and each and every case is special. So let me not sort of compare uncomparable here. Albania has a strong influence, and you mentioned earlier in the speech as well, over the Albanians in the neighboring countries. Has this influence been instrumentalized by Albanian politicians to bargain with Brussels? No, I have never felt it, and actually, with the exception of the last year progress report, we have always praised the role of Albania in the regional cooperation. Albania has been a source of stability in the region and very much appreciated. It was only at the end of last year where the member states made a comment that the nationalistic rhetoric we hear sometimes from Tirana is not helpful as far as the image of the country. Talking about the image, nationalism is currently threatening some of the EU countries, some of the founders of the EU, Spain, Greece, Italy, Belgium, etc. So why are you so opposing against the Albanian nationalistic that the Prime Minister is saying that it's healthy and is not damaging and is not threatening anyone in the region? No, I'm sorry. Nationalism is not healthy, and it should be fought whether within the member states or candidate countries or aspirant countries. We should not mess the nationalism with patriotism. We should not mess the nationalism with the interest we all share, that the minorities in other countries should be sort of well taken care of, and their interest should be secured. Absolutely. What are the threats you envision if Albania continues with its nationalistic rhetoric? I hope it will not continue in the way we have heard sometimes ago. I hope, and I try to read sort of behind a number of those statements, a real and sincere interest, making sure that the Albanians are taken care of, whether they're living in Albania or in any of the Western Balkan countries. I only hope that we will try to avoid the nationalist rhetoric, which is making a number of the countries, and not only in this region,
but also in the European Union rather uncomfortable. Your last tweet about Albanians being creative when it comes to nationalism, what was it? Were you being a bit ironic or just in a good mood? Talking about Albania is being creative. He's saying that Albania's nationalism is based on Euro-Atlantic values. I think it sounded a bit ironic. I think that tweet speaks for itself and it does not need any kind of follow-up comments. Okay, if you don't want to comment on that. But I want you to comment on another perception that we have here in Albania, and it's about Macedonia, our neighboring country. Do you honestly believe that Macedonia has only a problem with the name, or there are more threats, or the biggest threat from Macedonia appears to be the poisoned inter-ethnic relationship? It has never been only about the name. It has been about a number of the issues. If you look at the high-level accession dialogue, it actually focused on a number of those issues. What I was always saying that while Ohrid process should be strengthened to help to strengthen and not to weaken this inter-ethnic relationship in the former Yugoslav Republic of Macedonia. At the same time, I sided with those who were saying that if the solution to the name issue is not found, it will have not a positive impact on this inter-ethnic relationship. So I have been encouraged to see Skopje, making a number of positive steps together with Sofia. I appreciated the Bulgarian politicians, the former Bulgarian politicians, for the courage there. I appreciate Mr. Nimit's efforts, who, in the framework of the UN-led process, has intensified the search for the name issue. Do you think that Albania is able to join the club of potential members as Macedonia, Montenegro and Serbia anytime soon, or will be left with Bosnia? Of course I do believe. I mean, if I would not be here again, already a second time this year, and I would not be a frequent guest here. And even if you look at my tweets, I mean, you might not appreciate all of them, but they are, again, I mean, the expression of the interest in Albania. So, I mean, from the side of the Commission, from my own personal, it's only about continuing commitment. How would you answer to those critics who say that the Commission's behavior towards Serbian, for instance, or Serbs was much softer than it was with Albania? And do you have any friendship with Serbs that is more particular than with Albanians? Because there are rumors here that you are in biggest terms in terms of friendship with them than with us. And with whom concretely? With Serbs, in general, with the politicians there. No. It is nonsense. I'm looking for friends elsewhere, and anyone who would be ready, based on the European Union values and principle, to promote the European perspective of the country is an excellent candidate for me, being a very good friend of myself. And again, I'm sorry. Sometimes we try to compare the things, but we have to admit sometimes that we are comparing uncomparable. Serbia and Kosovo. It is a very delicate and difficult issue, okay? And each and every other partner country is facing, some specific situation. And I think that our engagement and our policies are being leveled to the amount of the challenge we face here or there. What is the perception of EU regarding the quality of the leaders that are generated in the West of Balkans in the last years? As committed people who are trying to
deliver on the new and European future for their people, and I don't have any reasons why sort of to make difference between Central European leaders and Western Balkan leaders or any other sort of kind of leaders. What matters is accountability of those leaders. What matters is how democratic the framework is they operate, and to what extent the elections are free and fair. Those things matter. Is there any correlation between Albania being a dominant Muslim country and the fact that it's left with Bosnia regarding in the integration process, especially considering the fact that Turkey, another Muslim country, has been left behind in the EU agenda? It has nothing to do with that. And the only fact that Turkey, we have not been able to open that many new chapters is that number of those chapters are being blocked either by the European Union as a bloc or by some member states unilaterally. But it has nothing to do whether the country is, as you put it, predominantly Muslim or not. Fight against corruption in Albania. You wanted to see some tangible results back in October. Have you seen them? But again, I hope it's not only me who wants to see some results. I hope it's, first of all, Albanians want to see some results, yeah? Number one. And number two, if we have seen sort of the full scale, I mean, the track record on all the phases of fight against corruption, no, we have not. But it's not easy. I mean, you cannot deliver on this track record over the one day, 1 week or 1 month. But to see that the people who are accused are investigated, put in the court, sentenced, and if the sentence being upheld, then also they go to the prison. You know, that's the track record we're talking about. The justice system and the rule of law in Albania, do you think is it doing enough to improve itself? And another follow-up question about this, how influential do you think are politicians, businesses or criminal groups into the justice decision-making? That's an issue for another sort of interview for 15 minutes. If I come back to your first question about the rule of law and the judiciary, there is a progress, but too slow for us to recommend Albania to start the accession negotiations. No surprise, it's among the 15 key recommendations. No surprise, even after the last progress report, it's being left as one of those priorities Albania should focus. And on the role of the criminals here, I would not speculate here. I think the Albanians people themselves feel that politicians will have to make an extra effort that the Albanians themselves feel whenever they approach court or judiciary system, that they expect nothing but a fair, impartial and professional treatment. What will change in the justice systems once Albania will be closer to the EU? I think exactly what I just said. The justice system will be impartial, will be professional. And people, whenever they had a problem, they would not think whether to go to the court or not, whether they would have to bribe someone to get the justice. Because Albania will be delivering on the value-based judiciary, which would make all the Albanians comfortable that anything bad is happening to them. They have a powerful judiciary system, which will be always on their side and protecting them. Thank you, Commissioner Fule. Thank you for this interview. You're welcome.
ishte intervista me komisionerin Stefan Fule për zgjerimin e Bashkimit Evropian. Nano e do fjalën. Po mund të. Ja, më duhet të komplimentoj ty njërë, sepse ishte një intervjist shumë mirë dhe kam përshtypjen me sa të kam ndjekur unë, ti nuk e bërë një intervjist më të mirë se kjo. Ke bërë të mira, po jo më të mirë se kjo. Faleminderit. Po. Edhe më Ishte përgjegjësi e madhe më tepër se sa. Më pëlqeu fakti që duke që ishe e përgatitur mirë për këtë ditë, për këtë moment. Kishte pyetje që ishin pyetje me vend, pyetje që i duheshin bërë se s'bënë. Dhe që mendoj që çdo gazetar tjetër në vendin tënd do ja bënte. Kishte ca pyetje të tjera që më duken inteligjente dhe jo gjithë gazetarët do ja kishin bërë. Edhe në disa momente më duke edhe shumë kërkuese, më duke gazetare në stilin e programit Hard Talk në BBC. Për që na mungojnë ca fyle në Shqipëri se gazetarët i kemi. Jo, duhet t'i themi edhe zotrisë shumë komplimente sepse të konsumosh aq shumë pyetje dhe tjetë aq konciz në përgjigje gjën që në Shqipëri me Dhe një detaj tjetër që nuk janë kërkuar pyetjet paraprakisht përveç se çështjet, që është interesante për mënyrën e cilërit politikanëve. Po? Se kërkohen? Ktu kërkohen pyetjet hua. Sigurisht, lutem. Për herë të parë kam pas rastin tani të dëgjoj Fylen, të ndjek Fylen sepse e njihja vetëm kështu si imazh virtual. Edhe nuk i kishte dëgjuar as se si fliste, edhe as se si gestikulonte përpara kamerës. Edhe më duk një politikan shumë i mirë. Edhe Fylen. Ishte nuk kape gafil, dinte t'i vinte përdallë gjerëve. Ishte shumë i kujdesshëm. I zgjedhin komisarët. I zgjedhin komisarët, po. Mbetemi tek mesazhet e kësaj pjesës dytë, u fol për investimet që po ikin shteti së drejtës, po lutem. Kemi pak minuta, do doja të bëni një përmbledhje. Në fakt më bëri shumë përshtypje pyetja e parë dhe përgjigje pyetjes së parë dhe po ti bësh një analizë me Shqipërinë. Do të çfarë ka humbur Shqipëria gjatë këtyre 4 viteve. Me këtë vonesë, po. Dhe mënyra më prezantoi ku ndodhen vendet e tjera të rajonit. Mënyra më mirë ndoshta për të kuptuar se çfarë kemi humbur është për të parë se çfarë kanë arritur të tjerët. Eksakt. Kroacia në vitin 95 ishte ende në luftë dhe s'kishte mbyll marrëveshjen e Dayton në qita fund luftës. Dhe tashmë Kroacia brenda këtij 4 vjeçari bëhet themi vend antar. Ai proces që ka filluar më herët. Malizi në 2006 ende nuk ishte ndarë nga Serbia, nuk ishte shtet. Dhe tashmë mori statusin e vend kandidat gjatë këtyre 4 viteve dhe pret hapi negociatat. Serbia pret hapi negociatat, ka marrë statusin dhe pret hapi. Jo, dhe negociatat ka filluar të diskutojnë. Serbia, një vend me problemet të dekadës parë, me problemet e kriminalëve të luftës, më thënë tash ka marrë statusin vend kandidat dhe pritet tashmë që pas procesit dialogu me Kosovën të hap negociatat. Maqedonia që pati problemet me 2001-shin, me marrëveshjen e Ohrit, ka statusin vend kandidat, ka një high level dialog i nivelit lartë dhe është më përpara. Të gjithë këto vende që përmenda kanë pas probleme jashtëzakonisht mëdha, problemet mëdha si vende, diku me probleme etnik me shqiptarët, diku probleme luftën, diku probleme me gjithë historitë e tjera dhe ja kanë arritur të ecin kaq përpara. Dhe çfarë problemi ka pas Shqipëria që ka mbet kaq pas? Tash është një pyetje retorike që ka themi në një farë mënyrë përgjigje brenda. Në 2003 ishin samiti i Selanikut që rikonfirmoi perspektiven europiane të vendeve të Ballkanit dhe atëherë u fol dhe tha që në 2014 që përkon me 25 vjetorin e rrëzimit të murit të Berlinit dhe me 100 vjetorin e fillimit të luftës së parë botërore në Ballkan, vendet e Ballkanit duhet bëhen vende antarë të Bashkimit Evropian. Në atë kohë ne thoshim 2014 është shumë larg, 11 vjet tash për të bërë vend antar është periudhë e largët. Këto 11 vjet 10 vjet ikën, ka mbetur edhe një vit tjetër, jemi në vitin 2014. Në 2014 vetëm Kroacia ja ka dalë që të eci. Dhe duhet kuptuar një gjë, që momenti i hapjes së negociatave dhe shqyrtimi i 34-35 kapitujve, vendeve si Slovenia dhe Kroacia u ka marrë 10 vjet. Por ama këto vende kanë pas një gjë që ligjet çfarë quhen ligjet të procesit integrimit apo të parafrimit të pas një marrëveshje kombëtare që nuk i kanë penguar. Ka një marrëveshje kombëtare që nuk i pengojnë llogarit partijake. Në këtë sens, do të thënë ne në këto 4 vjet i kemi ngjarë atij gjuetari që del për gjatë dhe i gjuk këmbët veta. Dhe ky ka qenë pak a shumë mesazhet temi më trishtues i pjesës së dytë të intervistës së komisionit Fule. Keli? Ka disa gjëra që mua më kanë bërë përshtypje në këtë intervistë.
Unë vazhdoj të ngulmoj, kam një opinion timin, e di që jam ndoshta dhe i vetëm në këtë opinion që Brukseli përdor dy standarde në Ballkan. Nuk mund të themi dot që Serbia është një demokraci perfekte, sepse dihet se si është sjell opozita serbe, bojkotet e gjata të tyre, grevat e urisë të tyre. Fakti që bën zgjedhje shumë të këqija tani sfundmi, Preshev nuk arrit dot të votojë dhe u bë sikur nuk u pa. Jo, po, dakord, po. Kryeministri serb takot me kryeministrin e Kosovës, ndërkohë që kryeministri i ynë nuk takot me liderin e opozitës. Tani meqense po e marrin për krahasim me double standard. Sepse nëse ne ankohemi për 3 ligje, tu bëhet fjalë për shtetet cilat nuk kanë vendosur ende bashkëtesën e qetë mes tyre. Maqedonia këtu nuk përjashtohet. Më thënë, fakti është që zgjedhjet e fundit në Maqedoni treguan që konflikti etnik është shumë i lartë. Kryeministri i vendit ka shkuar në Kërçov dhe ka bërë deklarata të tmerrshme në raport me shqiptarët. Dhe këtu nuk shifet. Mali Zi që ne e marrim si vendin më të qetë, si është vendi që nuk ka probleme të tjera, zbaton pastrim etnik në Plavë dhe Guci. Dhe këtu nuk artikulohet, jo në Shqipëri, por nuk artikulohet në Bruksel. Prandaj unë them, dallimi është kjo që thotë shkretë vërtet, po Mali Zi i dhan 8 kërkesa dhe i bëri shpejt për 8 muaj. Paka shumë si rasti Shqipërisë, si fakti është që ne presim zgjedhjet dhe si do t'i bëjmë në zgjedhjet. Më fal lutem, zgjedhjet e fundit në Serbi janë zhvilluar korrekt apo jo? Ka ankesa shumë të mëdha. Ne kemi shqiptarët e Preshevës, mo nuk më duhet fare se ka ankesë. Ka shqiptarët e Preshevës. Nuk kanë votuar dot. Zgjedhjet Maqedonia dhe kanë trukuar rezultat, kanë trukuar rezultat. Në 11 ishin rezultatet në rreth 40% votave. Okej, unë lë diskutimin, nuk do ta shohim dhe ke drejtë të mendosh. Problemi është pjesa tjetër që mua nuk më pëlqeu. Është zoti Fyle o do si komisioner o do si çek. Nuk mund të thotë çështjen e Çezit largohen si për investorët e huaj. Cilët? Përveç Çezit, cilët? Dhe nuk është larguar Çezi, kemi larguar ne. Duke ndjekur rregullat dhe kemi një arbitrazh nesër pas nesër. Pra ai paragjykon një proces ku qeveria shqiptare, që mund të jetë kjo e sotmja ose në mbas qershori dikush tjetër, do përballet me Çezin. Pra interesat tona ekonomike dhe ai ka zgjedhur palën. Dhe nuk na flet për sipërmarrës tjerë që janë larguar nga Shqipëria. Dhe Çezi ka tjetër histori në Bullgarinë. Tani nuk po e futem historisë së Çezit. Dhe pjesa tjetër që më shqetëson është pjesa nacionalizmit. Deklarata, ai Twitteri ironik është bërë nga Beogradi. Dhe jo, për mua jo pa kast është bërë nga Beogradi. Në ç'kuptim nga Beogradi? Ai ishte në vizitë në Beograd kur ka bërë tweetin e famshëm. Dhe çfarë do t'i tregonte shqiptarëve? Unë them që këtu nuk kemi të bëjmë me nacionalizëm, këtu kemi të bëjmë me vetëmbrojtje. Ne na vjen përpara 2 ditësh një deputet që deri dje nuk e njihja nga demokracia e re e Greqisë dhe na flet për vore pirë në Shqipëri. Ne kemi këtë lloj situate që unë ta shpjegova në Maqedoni. Shqiptarët e Maqedonisë janë qytetarë dorës tretë dhe të gjitha komunat që drejtohen nga shqiptarët nuk marrin investimet sepse ata ashtu duan ta ndajnë. Ne kemi këtë lloj situate në Malzi që unë ta përmenda. Ne kemi këtë lloj situate në Kosovë, kemi këtë lloj situate në Preshev. Jemi të rrethuar nga njerëz të cilët nuk fshehen në qëllimet e tyre, si politike, si dhe të veprimit konkrete. Ne kemi një klasë politike serbe me presidentin Nikolić në krye, i thotë Kosova është Serbi. Dhe ka gjasa të hyjë në Europë. Tani, më falni lutem, kur kemi gjithë këta, ta mbaj Shqipërinë jashtë këtij klubi të vendeve të Ballkanit që po ecin përpara. Unë jam i bindur që meqense ne meritojmë po s'po merr Brukseli. Unë nuk kam tagër politik. Unë kam bindjet e mia dhe mundohem t'i bazoj në disa analiza. Jo, dakor, po mendojnë që kanë ata një interes ta mbajnë Enkas në një grup më vete, të fundit me Bosnjën. Padyshim. Është interesi i Brukselit. Padyshim. Siç unë mendoj që ata e kanë për fatin ton të keq, sepse këta duhet ta njohin shumë pak historinë e këtij vendi, e njohin ose nuk e njohin fare, ose e kanë duke treguar ndonjëri. Për fatin ton të keq, këta bëjnë të njëjtën gjë që ka ndodhur në shekullin 19 dhe në shekullin 20. Na kanë identifikuar me turqit. Kur s'kemi të bëjmë fare me ta. Okej, minutë dhe pastaj tankenëm. Tani 2 momente do të thonë që unë respektoj shumë mendimin e Kelit, po kam një mendim krejt tjetër në këto 2 aspekte. Me turqit mund ta krahasoj kushdo, po do të thonë ne kemi atë llotarinë gjenetike që jemi në këtë pjesë. Jo, kam fjalën në sensin e besimit unë, jo në sensin e. Dakor. Po Turqia ka aplikuar në vitin 59. Ka 63 vjet. Ne kam mbledhur mendin çdo futet. Sillet vërdall dhe jo, ende thotë të futet. Vetëm vend europian me 2 shifror zhvillimin ekonomik. Dhe nuk është gatruar me këta. Mund të gatruar me këta negocion gjithkohën, kapitujt hapur i kanë. Momenti i dytë
që ka të bësh kjo. Tani më duket se po e lutsin këta, se Unë kanë besoj ndryshim që Komisioni Evropian donte të na jepte statusin me zor. Dhe nuk na e dhan dot me zor. Do të thënë më shumë se ç'bën, për ne nuk mund të bënin. Do të thënë nuk mund vinë një rast tjetër që thotë, po bëjni këto gjëra, po ja po e propozojmë, po bëjni këto 2-3 gjëra, edhe përgjigja kush është, do të thënë çfarë fajt kanë në këtë rast, themi komisioni apo BE apo më tash etj etj. E dyta është kjo, ne jemi pa plan B si vend. Nëse Turqia ka planin tjetër ku do të kthehet zonës perandorisë apo ku diun se çfarë, plani i vetëm i Shqipërisë është BE-ja. Nuk ka plan tjetër, nuk është Rusia mbrapa, nuk ka ne fuqi tjetër. Kjo është rruga që të shkojmë. Edhe do të futesh në këtë autostradë, ka të bëj pastaj vetëm shpejtësia e ecjes. Do të ecësh ti, nuk ka exit. Në këtë moment që e futet të shkosh përpara. Shpejtësinë e ecjes zgjidhe vetë. Ndaç grindë me njëri tjetrin, ndaç merru për dorë dhe ec përpara. Dhe kështu e shohun në mënyrë shumë të thirrëzuar. Do të thënë absolutisht ka një paradoks. Nëse themi që njerëzit e duan BE-n, kupton, 60% e importit është nga vendet e BE-s, 80% e eksportit është në vendet e BE-s. Dhe marrjen e dhënien, kuptimin e ekonomisë, kulturës, shkencës, arsimit, të ardhmes e ke në BE, nuk ke nga të shkosh në një farë mënyrë. Dhe në mos në BE në këtë kuptim që japin ne, ke vendet të fqinjë ke antarët BE-s, në qoftë Italinë, qoftë Greqinë. Por në një farë mënyrë, unë nuk besoj që na ka fajin njëri që mbetemi të fundit dhe në vendet e tjera që zhvillen dhe luftra ecë përpara nesh. Muçi. Jam dakord me Lutfion dhe më duhet të lëm Kelin vetëm në këtë. Jo, që në fillim u gjisha vetëm në këtë gjë. Dhe në konceptin tim që ne nuk duhet të shkojmë atje se ndoshta si jemi gati. Po dhe ata nuk na duan, vazhdoj të mbajmë. Jo, ne nuk i kemi takatet të jemi Zvicër, në kuptimin që po qemi ne si Zvicër, që të arrim ti, jo të blejmë, po dhe ti prodhojmë këto orë që kemi dhe takatet si përmarrjet përballojmë ato kapitujt që ti përmende, sepse do... Bëjmë emision tjetër se s'kemi kohë, vetëm ta mbyllim, e përfunduar. Falni, nuk dërgjim. Tani që Brukseli e do Shqipërinë, e do gjithë Ballkanin Perëndimor, dhe gjithë Ballkanin ta integrojë, kjo nuk ka si diskutim. Është një proces që ka nisur, që po duan të na marrin me pahirë siç thotë edhe Lutfiu. Edhe kjo gjë duket në mënyrë evidente që kanë dashur ta marrin. Plotësoni këtë dhe këtë dhe hajde. Nuk i kemi plotësuar, kjo është e para gjë. E dyta, unë kam edhe mendim tjetër, edhe sikur të ishim plotësuar në këto. Ne nuk e meritojmë që të futeshim, si thua që ta kalonim këtë hap të gjithë procedurës së andarësimit. Sepse ne jemi shumë pak europian si vend, Ne jemi shumë keq se Malezia dhe ne dim të gjithë të gjë, sepse Malezia, paka shumica shqiptare kanë shkelur, kanë parë dhe Maqedoninë. Maqedonia ka probleme ndëretnike, por nuk ka probleme të shtetit të së drejtës, nuk ka probleme të... Ka shumë, ka një zonisht, Mustafa, të dy është... Janë probleme që janë të lidhur me marrëdhënie ndëretnike. Kanë probleme binjake me ne, domethënë e ke gabim. Jo, Kelli, zgjedhjet atje vidhen atje ku ka shqiptar. Më fal të lutem, presidenti i Malizi është i njëjti person që kërkohet në Itali për kontrabandë, që i bën zgjedhjet si do qefi, që i ka kthyr si perandori atë. Tani falni kryeministri. Prandaj është shumë e vështirë të na nxjerrësh në jashtë të këtij. Ballkanasit kanë një lloj stili tyre të bërit politike, të bërit shtet. Çfarë bukur që Ballkan, kur flasim për kur duam justifikojmë vetëm flasim për Ballkanin. Po jo, nuk po justifikoj, nuk po justifikoj. Ne jemi ndryshe se Ballkani. Ti di që unë aspiroj perëndimin shumë, domethënë zakonisht edhe mentalitet, edhe në kulturë, por nuk është se jemi më ndesh. Tani, ne kemi një prirje dhe ka 100 sa vjet që ekziston kjo prirje, që është në momentet që filluan përpjekjet për të krijuar një Shqipëri pavarur, që t'ja u hedhin fajin fqinjve, që t'ja hedhin fajin fuqive të mëdha, që t'ja hedhin fajin Europës kurv. E kemi këtë prirje dhe vazhdojmë ta kemi këtë prirje. Këtu problemet tona duhet i kërkojmë tu brenda. Unë kam të bindje, duhet i kërkojmë tu brenda. Edhe nëse ndodh një gjë e mirë, ndodh për meritën tonë. Nëse puna nuk ecë, ndodh për fajin tonë. Nuk kemi pse si thua të fajsojmë Greqinë. Greqia mbron interesat e veta dhe i mbron në mënyrë fantastike. Serbia gjithashtu i mbron në mënyrë fantastike. Kështu që çfarë presim ne? Presim që serbët në këtë moment thonë, "Shqyqy që hoqëm Kosovën qafe, Kosovën merren nuk e duam." Është e pamundur ta thonë në këtë moment, sepse sapo 8 vjet kanë kaluar sa ka kaluar nga mbarimi i luftës. 5 vjet nga shpallja e pavarësisë. E Kosova nuk është njohur akoma në mënyrë të plotë. Kështu që është një proces edhe që do ndodhi në Serbi.
Në fjalë, çfarë presim ne që maqedonësit na kenë xhan, ndërkohë që kanë shumë shqiptarë aty, kanë probleme maqedonësit me shqiptarët. Pra, ne duhet i kërkojmë gjitha problemet këtu tek vetja. Kjo është ideja ime. Unë pres që këta mos na ushqejnë me shpresë. Këta thonë, edhe sikur t'i bëni këto 3 ligjet, ne do shtojmë edhe ca detyra të tjera. Dhe kanë për ta bërë këtë punë, sepse nuk duan më zgjerim. Dhe kjo është kjo situatë ekonomike në Europë të çon drejt mos zgjerimit. Dhe është logjike që mos zgjerohen, por nuk kanë sepse ti mbajnë njerëzit me shpresë. Dgjoj, bëj ky si babaxhan. Po bëu më i mirë ti ki shtet ligjor, ki institucione që funksionojnë, institucione të pavarura dhe s'ta ka fajin Brukselin. E kësaj që kemi. Ne nuk kemi Kishin ca qere Stefan. Por nuk kanë serbët dhe malezezët më tepër se ne. Le bëhemi ne më të mirë se serbët, hajde bëhemi më të mirë se të gjithë në rajon dhe marrim ne flamurin se ishim përpara Kroacisë dhe ja ku jemi sot. Kluti dhe e mbyllim. Nuk kemi shkopin magjik as unë as ti. Po jo, i kemi 23 qershor. Në vlerësimin e themi perëndimorëve që kanë shëtitur këtë zonë, ato thonë që shqiptarët janë populli me më vokacion perëndimor se Maqedonia, Bullgaria, Rumania, Serbia, janë shumë perëndimor, por kanë mbetur këtu kanë mbetur, nuk po him analizave. Tani sfida jon, për fat keq kjo, nuk është i bashkohemi klubit të BE-s, se është shumë larg. Po të paktën jo, Maqedonisë, Serbisë, Malizik. Kjo ishte edhe pyetja. Tishim në këtë klubin rajonal. Dhe kështu që edhe këtë sfidë se kemi kaluar dot, po pra duhet të kishim pinë i got raki këta më tepër. Tani të gjitha rrugët vetëm Nikoliçi, do ta kishim kthyr dhe këta brylin pak. Të gjitha rrugët na çon 23 qershor. Konspiracion Ballkan. S'është konspiracion. Raki, se më mirë kemi ne rakin se sa serbët për atë punë. Po pra, po. E vetmja që na ka mbetur është kjo, domethënë mos ngelim delja e zezë për zgjedhjet. Dhe nuk ka asnjë vend tjetër që ka këtë problem. Me komisioner politiku nuk shoh në një sukses. Po e mbyll me këtë mesazh të Lutfi Dervishit të mos mbetemi delja e zezë pas zgjedhjeve të 23 qershorit. Me siguri do të flitet gjatë për këtë intervistë të Fyles, mund të flasim edhe në emisionet të tjera. Falenderoj të gjithëve për vëmendjen dhe mesazhet që keni dërguar. Faleminderit Mustafa Nano, Lutfi Dervishit dhe Enkel Demit dhe gjithë stafit që ka punuar për të realizuar këtë intervistë. Faleminderit, natë e mirë.